Du, Nikifon, kakës gjerë janë duftës. Destan Bik Shakiru, plotnik. Jartë të ashtë idem me zëna. Mine. Zëtë e bina, kakë kjo atërë muzë prija na gjurinle. Ja, i të fe gjerë amez, kakës gjerë janë, gëzët për midi bëzëre, da? Kakë, gëzët për se. Dorë ma. Arasi që santë ma, i të be? Arasi irë moltë santë i na. Sjenë të dyrtë me zina. Oğlu bir hangi yeri? Şerelde. Şerelde. Bu hangi dahşet yine? Yine tünik ya. Ben kesti ustalamız yine Zakir Plotnik. Zakir Usta. Hazar istamız bize Khorazm Hazar numar gerek olsa numar kamitere yazma taşımız numar çekine sıfatlı arzan nakta set beremiz tügedi digen iki elbik okey.